Kujeni youtubera, kujeni gamera, mirëse erdhët në GameCost TV. Unë jam Eci, jam shtu me Shukin, me Gafin, kani është background, është edhe Algas, a që shëgji? Algas, që ka morë është, ja qes linkin e YouTube, spina ja qes description, kur shdën dhe t'ja bën sub. Subscribe! A bën ashtu? E krasht poreta! Qëre Shukin e me ashtu, ama Shukin të qyri që shjevesh? E krasht poreta! Jingle bell, jingle bell, jingle, jingle bell. Me njëm ki bono kante. U, ik bësët lesh. Ik farposi komune. Që këmë ti. Shkojmë, pa. Erdi baba Dimri. O, baba Dimri. Hadë shokim për të marë, po shkojmë për qesim në i maske dhe. Ej. Ho, ho. Erdi baba Dimri. A mu mu po une kaproll jot, a ti nga shtu me t'gro, me t'gre. Dil për para kaproll. Ate që edhe shuk kjo është kaproll. Jingle bell, jingle bell. Qërma zuzën, qërma zuzën, qërë. Ciki ciki. O, Alges, ka pe bërë, ka te kome t'vesh, Jaroni. Ka pe Alges, njo pitokës. Hate ko e, Alges! Hate ko mu vesh! U shukat tash! Dishka u shukat! Tu gara mikrofoni, Alges! Hate, Alges! Që u nani në regullu, miro, hate, hate ko, hec! Veshu prvej tri, sikur... Sikur prvej tri! Mos mu vesh sikur është dhe dhe, heç tu? Kini shtu drej! Bobo që e kështu shku me blet eshat, ka dal! Freaky, hate, hate! Jingle bell, jingle bell, jingle, jingle bell! Di ku jone, di, se përre se shqipit që të shqipit. Qëto qëto? Ho, ho, ho! Qëto jone import, export. Kuku qëfar teshare, ko me vesh. Qëta me bajtë, mi disdibit. Këto halon si kina po. Ku? Vërstaci, vërstaci, Armani, Armani, vërstaci, vërstaci. Veci, veci, këshurë mu po në të ne. U! Qështë ka marë? Hate, veshën e që shtu sigur indianës. Veshën e që shtu sigur indianës. Qëni, ku zhë s'kini po? Ha? Të mirja me baba Dimër. Qështë kini po shtash? Qështë? Unë e mirja me shtu baba Dimër. Qështë kini po shka kini po? Ti e baba Dimër na jena side baba Dimër. Ama ta këshu i ka o kjo djali. Shuj se po veshët atje, mëse këshur. Qa kua tjetër? Uej! E mshenet e, e mshenet e. Kaprolli jemu po, kaprolli jemu po. Që ko kaprolli jemu? E, mire. Vis pak që më përfundu. Unara, indiano, indiano. O, pse, e pse? Se mlemi vesh pa tikat e elfit. Hello, hello. Kush është kë? Hello, hello. Ata se konkur me ty, o, Gafur? Hello, jabi, hello. Hypi njerë, pojë një screenshot, hypi. Hello. Bërë një qiro. Rip, shukria. Tona për. Ko që është shukit e? Hello. Hello. Prej, Gafi, dypi një pikjer, prej. Kup! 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 A pyt këta? Javli! Javli të më qëtë në fort! Ju dy veta? Falni ani! Ju dy veta? Youtubera? Kjo është videoja e fundit, du me thonë, për 2016 që përbojmë se bashku na të katërti, ka po? Në qa? Të pestit, se e kena e dikon... Kanin e kena background. Kanin ja shtif shakepën. Bobo! A ti po trosh! E, mos! Ku jeni mërvojo që ku më ka qite? Kuku! Pa biti? Bravo, Algas! Brezo! Prit se po vi. Indian se po vjen! A e, a pëshkojmë, a pëshkojmë tika, a pëshkojmë Zvicër! A dhe në dalim, a mirë, dalim! Hec një sërgjën të une mi uqu një vend. Hec vend. Kusë të poqës si vendje. Hadë një. Ej, apo në nëshkuj marë pushim? Magnum, ki marë fort hës diqka. Apo në nëshkuj marë pushim? Ike, kusëm, kini vro.
A u kapët me policia? A mu policia. A mirë ta bënin, bre. Kush është qajmi i sturgjen? Podcast, po. La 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 la. A gasa, dole pikerit e? I da pishmonin që përbori, po gjom benzin. O, që më shkeli? Se ke benzin e jeme. Ha, desni, esni, mos ju në njerë, mos bëni lëmë në pështet që që kini po bërë. Hypni. Që kina po gerrit. Hypni. Gjenoze. O, prejt, prejt, më falja, e. Qelë, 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 se dojt e. Qelë, do, qelë, qelë. O, që o bërë mërë lëmë? Muzik. Hypni mërë? Ma bërë, po ka burë, po bërë. Që o bërë mërë? Shka. A. Deli se nga mytën, deli se diqen tonë, hypni, hypni shpejt, hypni. E të shpun qka, shpun qda shtu. Hypni se hecen, hypni baka timër, hypni baka timër se s'ki, kush, ma më sëm qitë jashtë mërë. Hypni baka timër se s'ka të nga kush me jabë dhuratën. Tërë dërë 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 dërë. Nuk e kap ke. Hypni baka timër. Kofi. Taj kuku. Ik Gjakov! Ja ja, unë stalj! Po ku njerë që atë pipur, si shka patë? Pi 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 pi... Kini mytë atë për ju, vej! Qështë e më bëjë bëjë granota? Prejtë se hecëm! Shku, na e mytëm po qërni, na e rëkomi qërë, qërni! Ma mara mos të po që ashtu edhe ti! Hej! Mas një dhe kam mërshun u antë edhe ta petë! Mos bëjë gare! Gjakova u bo! I njoftë të matje! Hini, hini! Ku? Vini sa ma shpejt. Tasha, vini me mora, vini dhe ju. Po, po, vini, vini, mora, mora nana. Për vitri. Grego, që shumë të mjek. Ti shkeli qëta policje, ti shkeli, ata shumë të mjek. Kade, edhe, hec, hec. Që ku jena? Hade Magnum, hec. Mushe, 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 mushe. Hade Magnum. Uena ka shu e, si ki popa. Hade Magnum. E myti vetet. A, krisa, nuk krisa tia. O qërë, o për shukin, shukin, shukin! E, babadime! E, hajte babadimer! Babadimeri, sa po i boni 70.000 salta? Prit të marim shukin. Po, babadimi kaskader! Berem, bu, berem, berem! Ate shukin, ku je gapi? Qe po fi? Qe ky me kolt të gjë, qe erra erra? Ku e hum kut komen gjati? Erra, mës desim për vitri. Ate, cip, hyp, hyp! Ua hëp, ua shuk i odi. Hypa, hypa. Hecëm, hecëm. Këtë ju shkë një e fërë. Që qojnë 5 mën tjeda ju? Qo hëmori e rimi. Po po mirë, të që shim. Që që shuk e këtë helikopterë me stiki bomë? Gjina burë krejt vitin, jemë cilë mirë tash në qytet të manë kur duhet viti ri u bo na me prishë, qështu që që të atmosferë. Viti ri, tolin këta me të shkurta. O, viti ri baba diber. O, Gjakova, qka po bjen në toki? Qka po bjen në toki? Qka po bjen në toki? Gafin a myti ton, re! Ti as t'i kashe që këti shonë që 5 t'i ki bomba njër koma! Sa mre ka fur për në vrat? A, sakita! Baba, të shkribe sakita! Uff, sa pisau taj ku bo! Bo, bo, bo! Pa i sërë, po mi njek! Koko, ma babame, ma babadimri, mëse mitë se këtë kanë babadimri. Aaa, babadimri, sënë të mbetët ju pa durata. Ma ki prishin sërë gjëntejnë. Pse ma ki prishin, qërë shukria të shku me mor armë. Me ple, qërë i tonë këta të shku me ba shukit. Vashdo me pëshu që a ka tonë shukim me bo. Pula, bo. Pasko, benjarë mi bo këtë pula. Aha. Aha, a ti ko ke kone im, falja? Unë e ke rejtës! Po bacë e darë, po bacë e darë, pështon me se kone! E, atë një këtona kursi, a e ina e ashtë tona, hetë? Do të misjar me kry. Zbën! Se zbën! Ej, kur jom unë e qëtu falj. Së përdo me forë kjo. O, ka forë, a mujtë e baba di... Qërë kjo baba divri do me marë armë, mi armatos thmit për vitri. Që atje dhe është me shku, a, ani, fajmë deri? Qo armë për vitri thmive? Dhurata, mi që. Snajperka, C4-sha, kena me gjujt për vitri, duhet me gjujt kalashtë të nëjte, duhet me gjujt, që apë do një me gjujt tjetër? Bomba, do një me gjujt.
Kret, shka ko. Kumana dhe po, po. Qa ko atë që tu me vesh? E, pse unë s'mu me... A, policia o të na njek, që ta s'mu në kur gjo me po që tu? Ko, mu ka në mërdhe kjus për shetë qizme. A të një shpejt me po, diqka e. Erdha. Wow! Oh! Ka mush për shumë një bomba. Mytën! Ka mush ty! Iririririri! Mytën policia, policia do të matë. Provitri. 2017 po vjen luftave që ka festohet qëtu në Los Santos. Zdi e kini po. A e kini po, anse kini po. A që ka? Gafi! Moment se mo. E, Gjakovo, norma to si e siper, please. Dim një qëtë. Mo kontakt, mo ftyrët kontakt. Ani le, u kry. U kry. Ik me, ik se erra ftyrët. E pit bashk. Bashk shkërë dhe pëllatë. Dhe gjetë për bashkët. Erdhëm, u mushëm pak. A u mushët? Ove që nuk po muj... Pja u kësha pantollat e kuqe që ako. Ajse që nga mbjën sa. Kova kuqe me një gjithë pa kuqe. Kuuu! Para me do të karok. Karok snajpi në qëtë të tivë që du në qafë. Në qafë karok snajpi edhe... E që në insurgent i dje bu në qëtu. Qëta shpeshoj... Kuuu! Dile, oj qako! Ik mërë... Se mërë... Vetë mërë... Ik... Ik mërë... Që du më furnizu e buë? Që du më furnizu e? Do në dronë për mërë, që du më mërë ti? Jo, mërë burë, arë mërë. We expect the unexpected. Ik bëtë se plasht. E, du së vranë njëre, o bo. Qërë të fërë shkruj në kaot, gafim se. Aja sigur të algas? Aaaah! Ma, ashtë qukin, lem tamis që t'ja ko fare. Afroni me po këtu diqka e. Erdhëm, ku je? Qëtu? Të zi? Një vritë një. Aja t'a shojme. E, policia. 3, 2, 1, tash. Uff, ku e. Hello! Hello, zhuki, on kërky me foren, hadë et. Et se po shkojmë për morim i sërgjentin, shmejt. Kushe ka vjen me mu? Erdha. Ik, sa pa të foro do më shuti. Ja, zdumo, e të shpejt se policia shuki. Policia dur të nëjë. Që erdha, vish mu shë pak të zunë jëm. Hadete, gafi mos nga shpërta e manet se je bogati, e di. Jo. Gati është gafi, i ka shu dy bazuka. Ec, ty pjera me kërë. Orë zote mos nga shpërta se të duhet marri në sërgjën. Largo se granota. Uj, largo se u të dëmë. Hadete, e të shpejt. E të mëre? Jo drejt, për mas. Bo mos në eksplodon jej. Shumë ketchup e në eksplodu dikush. Mos në përbazhoni. E! Deli shpejt, hojna. Po pëse këtu? Ha, po kjerin e kom këtu. A këtu ku ka isë urgjente? Qëkjo është i jemi mormeci? Po që kjo, që kjo është i jemi? Jo këtu, te, këtu hec. Që kjo ku ka e... Ate unë e ti gafi, hec. Kjo gafi, ajtë shuki qatë të kjo shuki. I këzën me qëllimi i pa mjë gjithë bëgja tyqë, po së bëban. Adeni. Thirëm që është dush? Oooo... O shuki, ate o shuki, shuki e të të dhe ti. Pritëm mi. Ate dhe të vjenë basneve vështë ti shkabin pak që ta pëllit. Ik vish pak shuki se hëngra nodën. Ku e kom prisht atë kombin, apo? Uhuu! Po t'ja me bos! Big God! Graj! Ku e më shuki? Erdha! Ku e që kom eksplodurit atë? E kom përshumë krej! Hajde! Ta po shkojmë kështu! Ka përdori! Eja, i kini anë i e ta? Kun e kua? Hajde që banë që... Mome! Hajde qëm një po shkojmë dhejnë anije, e! A përna qëm dikush në anije?
Që në temë, në prita që së vipun. Që, po shkoj unë në plazh, na qënë diku shani e të qynë që ka bërë. E që, e që komerë. Hello. Ku je? Që? Ku je? E pijama. Qërë një helikopterin me stiki bom? Helikopterin me stiki bom? Si e të lojë që të kanë tërë, zemë. Jo, i që nërë në shpoti bom, në prita. Shkojmë, shkojmë. Ku, tom të apolit së trajula, e, hekni mi. Mo? Uff. E t'kau gafi? Shumë, puni që të zes. Ej, a pëdori me pa që shkërsi dhe të petarda ndorë. Këqyrni? Ja, ja. Mo, petarda ndorë. Këqyrni, mo, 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 sa është bilelena në plosh. Që shkërsi dhe të petarda? Që gjema dinamitin ndorë që shkërset. Mo, mo, mo. Dinamitin ndorë gjema, që shkërset. Mo. Dikush diç. Dura gjocë. O! Çfarë? Çu shka po? E kujt makin drudh për pa? Jo, jo. Godu godu një atë. Ecëm, ecëm ja. Ecëm ja, delni, delni ti vjedhim çto, çto ku janë ata motorat uj. E çe çe këtu janë. Ku janë? Hajde, çe gjoj, gjoj, gjoj. Ku godu e helikopterin ta heki prit. Uomër. Unë vesh mujsha me hek me çse. Koj. Çuaj atje bezolla. Ço se ranieri, ranieri. U vetë, u vetë, u vetë. Hajde një kemi. Po ka i vjen era kime Sina, i shkon full desh. Çu djeg. Çak, çak, çak. Çor, çor, çor shek helikopter më fort. Çor. Ai, lama mëso shkoj raketa dom shkoj. Hajde, hajde, merr një kanik. Çu çu guli. Çau ka bot, bora hajt se ko. Për ton. Ku ku çu ku iba. Mo apre gapi. Mo apre gapi. Ai, kom ditë se ky si të nuk. Ky si dva not, ky e... Hajt gafi e muri, edhe dy motore ja unkne, hej, kusht do në bërë të ti me? Prit, prit. Prit e më një dashypi unë e kësi, pasajgjerët. Uhuhu! Uhuhu, talan dyshe! Blum! Talan dyshe, shqiponja po vjen. Mu se on njek mu policia. As mu, shpjo gjuj heq. Viz gafurit të shumë. Unë shypi. Ha! Njekëm një muhej, vish pak tamat. Qërë, bogë më? Gliserin e. Si di e alkas? Qa që a hypa në matarë vetë shto. Që që edhe mu tash për mjek policia. A mërë kësa u që se ka këthejt kjo gliser? Drejt, që një drejt. Ullu poshtë, që ashtu. Ku anë je jote? Qërë që shkru në aty alkas jate. A mund është ti, a mund është me grojnë që ta një ti? Une muj, që kjo, drejt që ko, që kjo e jem ja. Po, po, që kjo jem ja, që fare jote ja. A, jo, jo t'ja, po. A mund është me gronë? Unë e puj me gronë. A në ikni njere, ti ikeni me, sot në video, hadë një poshë zote e s'ni shumë, mas me, hersi tonë. Ti ikim policisë drejt atje, edhe një me, sot në video promë, kërë këmë bërë video, këmë thonë, interesant se mu më hanë përshkaqeni i pari nëse dalim tonë, edhe që kushë e koqat fakt palidhje, kone hanë përshkaqeni. Vesh ti ikim policisë dhe njere. Unë e s'kom policisë. Oh. Meci, meci. Ti i lyn. I lyn me kësi, me voj. Po. E më i nërën për shka qeni. Eve. Dallu qëtu. Aj. Dallu qëtu. Me dollë mu njo. Ka vjen një helikopter. Ik, bërës, ti s'po vjen ty. Ik, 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 nuk kuj, nuk kuj. Apo vini shtu pak në mi e më të une, apo vini? Apo vini e? Bojm parti në anijë. Hej, haj, qërri, qërri një anijë ishte. Qërri një anijë ishte. Oh! Qërri, qëmar typ në third life, ej, tona po pluma ma bandibë e hi në shpinë dhe... Ma, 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 gafi, ma. Qërri. Po lohem. Ade, a po këtë? Po një natu lohem. Këtë ashtë që zhoa poshtë. Uhu, blum. Ma, ma. Uh, uej. Ma se ma hin, ej. Ma myte, myte, ma! Ma se vesh me mprejt deka! Ua, pa iri, du dorsht më sharu! Hajde përshka qenë hana, hajde përshka qenë hana! Prejt, më si kroj njerë e gafi! Që e... As pjur zona? Mu, sa shkime më rëzu! Të ovre, ove! Grejt qëlla! O, prejt mërë, prejt, prejt, prejt mërë, prejt!
Dalë, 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 se e ka duhe myta. O, më shkeli motori, o, o. E bjuvi motori. Shuki, vë shuki, be. Juhu. Naj, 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 naj. Prit, mërë edhe shuki, nej. Pre ke fë? Hate, shukri. Abba. Ni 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 ti ti li ti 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 li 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 Groj! Aj, ki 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 Oh! Me se pranoj se vajir ta çu. Ku? Pse kushet, kushet për sa ishte? E, a im të bogan? Ku është ajo? Mu, mu, a po? A të bogan sta? Të bogan, të bogan, çu është ajo? Të bogan, të bogan. Jo, të bogan për kur, do lape ato sa të tjera, ecni. Të bogan jo tuaj, jo mërshit ajo. Po de, po, tani më mend, tani më hapi jetoni. Që si? Fuj. Ah, ngsi. Po po, hajde. Ju zhvidhojnë. Salëngjak! Ta e që të zesohme qëtu. Salëngjak! Ate po jubim qëtu si... edhe ta këshyrim Los Santos në këjtë komplet penaltit. E ka o hymja burë? Po që e që ta shëgjojmë hymin? E ka unë burë, që e shkot, që e unë e këtu. Ej! Peshani okull aty në deti. A, pyll ko ka e, e nalë një atë. Në atë. Së okull jo. Kush mërë e nalë, dhe e zët kjo? Po të punu, jos. A një atë e nda tjetërën, ajo tjetërën të punu ajo me trend, që kjo, hadë një. Me trend e s'ka të qëtu. Se, e hypa t'yjo? E që këtu jë mëne. A o vonë, së sa t'yjo është? A, që përkje, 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 përkje. Që o të marë treni. Prit. Hadë një. Shrejlë është kjo. Këtë më shte? Jo mërë t'ashtë vjen. Qenë nga e. Dil që gov, dil që aty në rrug. Qo t'uar? Jo, pse, kesh të ranu une. U mor peshet ti qo t'uar? Ha, qe? Ishalla nalu. Po, po, nalu. Bravo. E, atë le bu... O, radikush, o, shkeli. Jo, se është, po hypa. A hypa? A hypim? Qështë du t'me hyp? Jo, ma ka... A, prit për 20 sekunda, për 20 sekunda. Me e po ma qet, bur. Qe? Ty me e, mus për ma qet ti. Qe? E t'ka une, ka pjesa jem, hade. Me shka mull? A, po, me e pur. Pyt mëre? Po banë të. Ka Elgaz, Elgaz, afroju ka unë që aty, me e. Ja, ja, ka ti jo, së është t'i ki bombi. O bur, po hetë se, hetë dhe bur ku gjosë, hetë qipti? Hyp një tre! Dy! O hyp mëre? Shkova unë, shkova, hajt pa pa. Tung tung. Ma, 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 Si jëmë të ardhë? Prite, une po shkoj këto nga, që rëmë tash kur kini me marrë me veti shtu? Qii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 i
të qyre me dubi zgat. Joni ma, e, me bumi mushkit screaming në ashtë ta fitojmë RP. Po dhe me në. Me në duhet. Jas, për të aktivizoj mikrofonin. Oh my god. Qërë i durë të për të aktivizoj mikrofonin. Jeni. Qërë e u përbohet. Me një është t'ki bomë. Hadë edhe këta po punoj që i t'u e, hadë. Ko është t'u punan? Prejt. Prejt me marrë shokin. A, jo, t'u punan. A s'po mu shmëri për shukja qka? Ja. Po s'ki bomë vetëm për një. E, a ti qka po bojmë? Po, të nalë një u që t'u tretë që t'u. Që shtu t'alë një? Që shtu ndalë një? Që shtu? Rini këto. Rea... Gafi, rini shtu në kom, prit njere. Rini shtu në kom, përshkoj me këtësyune, këtësyreja mu i mjë mytë. Hajt.
Stikin e kin to e. Stikin e kin. Vës për që kërpu. Qërë e mbas, të të bodrit. Ja, me s'kom stiki për rajsh. Qërë një këtë rëzë i gafin me top burë, që më to. Stikin e kin tru e. Qa që shmaru të loj, që këtë gafin veç me kuku. Kuku e zoni për bubë. Qërë shpin. Rini aty, qërë tash kjo shuki. E, rini aty si du me bo një këcim. O, qërë e këtë gafin. Ka qofa, më përë. Vittiri! Sen shpin. Vittiri! Vittiri baba tim, re. Ka jeni? Ku me gjallë, kush pa gjujt jetë? Uhu! Shupon që to përdore me Rockstar Editor. Kjo shokat ik. E atë të katër tit me gjujt a njët e nelte. Pritni, ta fruam. Hajde, mi bashku raketat e. Bote. Mo, më gjujt. Jo, që atojmë ka du më ta e këpëlici në shpin që e ki. Jo, mërë, s'ke në a në shpin dhe pas në gjitha qysh. Po dhe që ashtu? Ua ga vur. Jo me kaci ja vur. Gjoj rëzikshme. E mërë artikin të kompa të arë pos. Mo mërë bu. Ruju. Mo mërë bu. Pa e sërë ku me të rej. A ti gjumë të nëllë te. Ajde. Taman është ora 12.3 minuta. Ajde. Ajde taman vitiri u boj. A u po vitiri ja? Po 12.4 minuta. 12 sati, ec një. Ajde. Ec një konuj. Ta festojmë. Po në le gafurim. Ec një tash gafi, 12 sati, të festojmë. A i unë me të lërgë, i ja. Hadi s'ka dertë, po t'pres. Gafi, mytë një vetën, hadi që ty. Hadi ta festojmë vidin e rishtu. Ku jeni? Që? Prek dit. Merë një tona sine. Hadi gafi. Që t'u ardhë jam. Hadi, në lështu t'i ardhë. Hadi, pjevorojmë edhe juve vitin e rinë. Si di? E jere, juke, mua më zhuni e. Prit. Hadi, ndalë shuki. Erda. E këni policinë dhe. Ate miro, 3, 3, 2, me një sine, thyre agimi që pëtë të kjo. Dhe sterin. Ate, kina mi bërë... Kur shiko polic? Kur shiko raketat një. Kur shiko polic? Une. Heki, thyrin. Po ik pi neve, o bur. Po ik o bur se nga mëten. O, agim! Po lere pjusin bre. Që, une on grej pjum. Që vdekja e shukit. Vdekja e shukit, ate. Ja, gjallun. I thyrin, ate, dalën i shto. Në tjargon se s'na lojnë me gjyt kësi. Me të largohen. Ani jes po imim nga një sërë që të largohem nga piti në, hec. Mirë dhe tash miro? Po hec po shkojmë dika ma tërë ka është. A dhe hypni. Hypni të zvangali. Hyp gaf, hyp. Që po shkojmë qëtu që është që kë kërsh. Kërsh. Që kë kërsh i nuj që është. Kërsh. Kërsh më gurë. Qe, a ko vend ma të bukur se me festu vitin e rishë tu? Në kërsh. Qërë është sa bukur e. Edhe qërë, joti, ku jo që e? Qërë, joti, shuk i qëshë pëtu. Jemi pa drita, në ka leoni rrujme. Jemi urime vitiri juve, edhe juve që jeni aty, festoni 3, 2, 1, tash! Kale! Kusë në rësendi. Urime. Ta të pëjqit shumë. Kishala ju besohet fejt e shirat. Shok më mërmendja se u ka pëlqy që këtë video. Mosërën me po share, like, comment. Edhe shijem video në arshme. Urime vitiri. Urime vitiri.